Ju njohët edhe më parë me shtypin e ditës nga zoti Bashkim Hoxha, tani ishin në çastet e rinë transmetimit, por që do të ndërpresim sepse do të shkojmë në një tjetër informacion me rëndësi. Në fjalimin e tij të parë mbi gjendjen e vendit, mes shqetësimesh të brendshme e një bote në ankth, Presidenti Joe Biden është zotuar të ndalë agresionin rus në Ukrainë, të zbusë inflacionin në rritje në Shtetet Bashkuara të Amerikës, si edhe për të trajtuar problemet e lidhura me koronavirusin. Biden kritikoi ashpër presidentin rus Vladimir Putin të martën dhe me ovacionesh të forta vlerësoi popullin Ukrainës për shpirtin luftarak. Le t'i dërgojmë secili prej nesh një sinjal të qartë Ukrainës dhe botës se ne qëndrojmë me Ukrainën dhe popullin e saj, ka thënë ai. Ju tani do të ndiqni fjalimin e zotit Biden dhe me përkthimin ndihmon Juliana Knezi. Thank you all very, very much. Faleminderit shumë. Thank you. Please. Thank you so much. Faleminderit. Madam Speaker, Zonja kryetare, Madam Vice President, our zonja First Lady, zëvendës Second Gentleman, presidente, zonja Jone e parë, antar të Kongresit dhe Kabinetit, gjyqtar të gjykatës së lartë, miqtë e mi amerikanë. Vitin e kaluar, COVID-19 na mbajti të ndarë. Këtë vit, më në fund jemi sërish bashkë. Sonte takohemi si demokratë republikanë dhe të pavarur, por më rëndësishmja si amerikanë, me një detyrë ndaj njëri tjetrit, ndaj popullit amerikan, ndaj kushtetutës, dhe me një vendosmëri të palëkundur se liria gjithmonë do të triumfojë mbi tiraninë. Faleminderit. Gjashtë ditë më parë, Vladimir Putin i Rusisë u përpoq të tunte themelet e botës së lirë, duke menduar se mund ta bënte atë të përkulej në rrugët e tij kërcënuese. Por ai nuk i bëri mirë llogarit. Ai mendoi se mund të futej në Ukrainë dhe bota do të rrotullohej. Në vend të kësaj, ai takoi një mur të fortë që nuk e imagjinonte kurrë. Ai takoi popullin Ukrainas. President Zelensky, nga presidenti Zelenski të çdo Ukrainas, guximi, vendosmëria e tyre frymëzon botën. Grupe qytetarësh që bllokojnë me trupat e tyre tanket. Të gjithë, nga studentët e deri tek mësuesit, u kthyen në ushtar në mbrojtje të atdheut të tyre. Në këtë luftë, siç tha edhe presidenti Zelenski në fjalimin e tij në Parlamentin Evropian, drita do të fitojë mbi errësirën. Ambasadori i Ukrainës në Shtetet e Bashkuara është këtu sonte. Le ta dëgjojmë secili prej nesh këtu sonte në këtë dhomë, në këtë kongres, një sinjal të pagabueshëm për Ukrainën dhe botën. She's bright, she's strong, and she's resolved. Yes. We, the United States of America, Ne Shtetet e Bashkuara të Amerikës qëndrojmë me popullin e Ukrainës. Gjatë gjithë historisë sonë, e kemi mësuar këtë mësim, kur diktatorët nuk paguan një çmim për agresionin e tyre. Ata shkaktojnë më shumë kaos, ata vazhdojnë të lëvizin dhe kostot dhe kërcënimet për Amerikën dhe botën vazhdojnë të rriten. Kjo është arsyeja pse Aleanca e NATO-s u krijua, për të siguruar paqen dhe stabilitetin në Europë pas luftës së dytë botërore. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë anëtare së bashku me 29 vendet e tjera, janë anëtare të NATO-s. Kjo ka rëndësi.
Sulmi i fundit i Putin ndaj Ukrainës ishte i paramenduar dhe totalisht i paprovokuar. Ai hodhi poshtë përpjekjet e përsëritura në diplomaci. Ai mendoi se Perëndimit dhe NATO nuk do të përgjigjeshin dhe mendoi se mund të na ndante në shtëpi. Mendoi se mund ta ndante këtë botë. Putin e kishte gabim. Ne ishim gati dhe jemi gati. Ne u përgatitëm gjerësisht dhe me kujdes. Kaluam muaj duke ndërtuar një koalicion të kombeve të tjera liridashëse nga Europa dhe Amerika në Azi dhe Afrika për të përballuar me Putinin. Kam kaluar orë të panumërta duke bashkuar aleatët tanë europian. Ne ndam me botën paraprakisht atë që e dinim se po planifikonte Putin dhe saktësisht se ai do të përpiqej të justifikonte në mënyrë të re me agresionin e tij. Ne i kundërshtuam gënjeshtrat e Rusisë dhe tham të vërtetën. Tashmë ai ka vepruar. Bota e lirë po kërkon llogari. Së bashku me 27 antarët e Bashkimit Evropian, duke përfshirë Kanada, Japoni, Korenë e Jugut, Australinë, Zelandën e Re dhe shumë të tjera. Ne po i shkaktojmë dhimbje Rusisë dhe po mbështesim popullin e Ukrainës. Putini tani është i izoluar nga bota më shumë se kurrë. Së bashku, Së bashku me aleatët tanë, po zbatojmë tashmë sanksionet të fuqishme ekonomike. Po shkëputim bankat më të mëdha të Rusisë nga sistemi financiar ndërkombëtar. Making Putin's $630 billion war fund worthless. Parandalimi i Bankës Qendrore të Rusisë nga mbrojtja e rublës ruse duke e bërë të pavlefshëm. Ne po e mbysim aksesin e Rusisë në teknologjitë që do të dëmtojnë fuqinë e saj ekonomike. Sonte unë u them oligarkëve rusë dhe liderëve të korruptuar, të cilët se nuk ka më. I mean it. The United States Department of Justice is assembling a dedicated task force. Departamenti Amerikan I Drejtësisë po mbledh një task force të dedikuar për të ndjekur, për të hetuar krimet e oligarkëve rusë. Their private jets. Po bashkohemi me aleatët tanë europian për të gjetur dhe sekuestruar jatet dhe apo apartamentet e tyre luksoze apo avionët privat. Further isolating Russia and adding additional squeeze on their economy. Rubla ka humbur 30% të vlerës së saj. He has no idea what's coming. The ruble has already lost 30% of its value. The Russian stock market has lost 40%. Tregu I aksioneve ruse ka humbur 40% dhe tregtia mbetet e pezulluar. Ekonomia e Rusisë po lëkundet. Dhe ai që e ka fajin është Putin. Së bashku me aleatët tanë po ofrojmë mbështetje për ukrainasit në luftën e tyre për liri, ndihma ushtarake, ndihma ekonomike, ndihma humanitare. Po japim më shumë se $1 miliard ndihmë të drejtë për drejtë për Ukrainën. Do të vazhdojmë të ndihmojmë popullin Ukrainas, ndërsa teksa ata mbrojnë vendin e tyre dhe ndihmojnë në lehtësimin në mënyrë që të ndihmojmë në lehtësimin e vuajtjeve të tyre. Më lejoni të jemi qartë. Forcat tona nuk janë të angazhuara dhe nuk do të përfshihen në konflikt me forcat ruse në Ukrainë. Forcat tona nuk do të shkojnë në Europë për të luftuar në Ukrainë, por për të mbrojtur aleatët tanë të NATO-s, në rast se Putin vendos të vazhdojë të lëvizë drejt perëndimit. Për këtë qëllim, ne kemi mobilizuar forcat toksore amerikane. Kemi bërë dislokimet e anijeve për të mbrojtur vendet e NATO-s, duke përfshirë Polonin, Rumanin, Letonin, Lituanin dhe Estonin. Do të mbrojmë territorin e NATO-s. Në çdo centimetër të saj. And we're clear-eyed. The Ukrainians are fighting back with pure courage.
Ukrainasit po luftojnë me kurajo, me guxim. Putin po bën kaos, por ai do të vazhdoj të paguaj një çmim të lartë për këtë. Populli Ukrainas kanë luftuar për gjithçka. Have repeatedly shown that they will not tolerate anyone who tries to take their country backwards. Ukraina ka treguar vazhdimisht se nuk do të toleroj askënd që përpiqet të kthejë vendin e tyre prapa. A Russian dictator invading a foreign country has cost around the world. And I'm taking robust action to make sure the pain of our sanctions is targeted. Jam duke ndërmarrë veprime të forta për të siguruar që dhimbja e sanksioneve tona të jetë në shënjesër të ekonomisë së Rusisë dhe do të përdor çdo mjet në dispozicion për të mbrojtur bizneset dhe konsumatorët amerikanë. Sonte mund të njoftoj se Shtetet e Bashkuara kanë punuar me 30 vende të tjera për të nxjerrë 60 milion fuqi naftë nga rezervat në mbarë botën. 30 million barrels of our own strategic petroleum reserve. And we stand ready to do more if necessary. Jemi të gatshëm të bëjmë më shumë nëse është e nevojshme, të bashkuar me aleatët tanë. Këto hapa do të ndihmojnë në uljen e çmimeve të gazit këtu. Dhe e di që lajmet për atë që po ndodh mund të duken alarmante, por dua t'ju them se do të jemi mirë. Kur të shkruhet historia e kësaj epoke, lufta e Putinit kundër Ukrainës do ta ketë bërë Rusinë më të dobët dhe pjesën tjetër të botës më të fortë. While it shouldn't have taken something so terrible for people around the world to see what's at stake, now everyone sees it clearly. Tani, tashmë e shohim unitetin mes liderëve të vendeve dhe një Europë më të bashkuar, një perëndim më të bashkuar, ne shohim unitet mes njerëzve që po mblidhen në qytete, në grupe të mëdha në mban botës, madje edhe në Rusi, për të demonstruar, për të treguar mbështetjen ndaj Ukrainës. Bota po kërkon të zgjedhë paqen dhe sigurinë. Ky është një test I vërtetë, është një provë e madhe, do të marrë kohë, pra le të vazhdojmë të jemi të frymëzuar nga vullneti I hekurt I popullit Ukrainas. Ne qëndrojmë me Ukrainasit. Putin mund të rrethojë Kievin me tanke, por ai kur nuk do të fitojë zemrat dhe shpirtrat e popullit Ukrainas. Ai kur nuk do ta shuajë dashurinë për liri, ai kur nuk do ta dobësojë vendosmërinë e botës së lirë. Takohemi sonte në një Amerikë që ka jetuar 2 nga vitet më të vështira, më të mëdha me të cilat është përballur ndonjëherë ky kom. Pandemia ka qenë ndëshkuese e fortë. Ka shumë familje po jetojnë në vështirësi. Unë e kuptoj këtë. Më kujtohet kur babai im duhet të linte shtëpinë tonë në Scranton, Pennsylvania, për të gjetur punë. Jam rritur në një familje ku po rritej çmimi I ushqimeve. Kjo është arsye pse një nga gjërat e para që bëra si president ishte lufta për të kaluar planin amerikan të shpëtimit, sepse njerëzit po lëndoheshin, ne duhet të vepronim dhe në fakt e bëm. It fueled our efforts to vaccinate the nation and combat COVID-19. Delivered immediate economic Ky plan dha lehtësim të menjëhershëm ekonomik për 10 miliona amerikanë, ndihmoi për të vendosur ushqim në tryezën e tyre, për të mbajtur një çatim mbi kokë dhe për të ulur koston e sigurimit shëndetësor. Ashtu si kurse thonte baba im, kjo u dha njerëzve pak hapësirë për të marrë frymë. Dhe ndryshe nga ulja e taksave për $2 trilion që miratuar në administratën e mëparshme që përfitoi 1% e amerikanëve, plani amerikan I shpëtimit ndihmoi njerëzit të punonin dhe nuk la askënd pas. Dhe funksionoi.
It worked. We created jobs, lots of jobs. In fact, Kërkoi shumë vende pune. Në fakt, ekonomia jonë krijoi mbi 6.5 milion vende të reja pune vetëm vitin e kaluar. Më shumë vende pune të krijuara brenda një viti se kur më parë në historinë e Amerikës. Ekonomia jonë u rrit me një normë prej 5.7% vitin e kaluar, rritja më e fortë në gati 40 vjet. Për 40 vitet e fundit, na u tha se nëse u japin lehtësimet tatimore atyre që ishin në krye, përfitimet do të binin tek gjithë të tjerët. Zëvendës presidentja Harris dhe unë konkuruan për postin, për këtë post me një vizion të ri ekonomik për Amerikën. Investoni në Amerikë, edukoni Amerikanët, ndërtoni ekonominë, sepse ne e dim. Se kur ka rritje ekonomike të shtresës së mesme, ashtu do të ndodhë edhe me të varfrit dhe ato do të pësojnë rritje. Tashmë, infrastruktura jonë renditet e 13 në botë. Ne nuk do të jemi në gjendje të konkurojnë nëse nuk do të vijojmë me punën tonë, me punën më tepër infrastrukturën. Do të investojmë për të rindërtuar Amerikën. Kjo ishte një përpjekje dypartijake dhe dua të falenderoj anëtarët e dy palëve që punuan për ta realizuar atë. Kjo do të transformoj Amerikën dhe do të na vendos në një rrugë për të fituar konkurrencën ekonomike dhe shekullit të 21 me të cilën përballemi me pjesën tjetër të botës, veçanërisht me Kinën. Ne do të krijojmë vende pune për miliona amerikanë duke modernizuar rrugët, aeroportet, portet dhe rrugët ajrore në të gjithë Amerikën. Do të ndërtojmë një rrjet kombëtar prej 500.000 stacionesh karikimit të automjeteve elektrike. Provide affordable, high-speed internet for every American. Do të mundsojmë internet për të gjithë amerikanët. And tribal communities. 4,000 projects have already been announced. Tashmë janë shpallur 4.000 projekte. And tonight, Sonte, po njeftoj se këtë vit do të fillojmë të rregullojmë mbi 65 milje autostradë dhe 1.500 ura në gjendje të keqe, të cilat do të riparohen. Kemi në plan të riparohen. Kur përdorim dollarët e taksa paguesve për të rindërtuar Amerikën, ne do të blejmë produkte amerikane për të mbështetur vendet e punës në Amerikë. Qeveria federale shpenzon rreth $600 miliard në vit për ta mbajtur këtë vend të sigurt. Të mbështesim bizneset amerikane. Çdo administrat thot se ata do ta bëjnë, por në fakt ne po e bëjmë. To the steel on highway guardrails is made in America from beginning to end. All of it. All of it. But folks, to compete for the jobs, por për të konkuruar we also need a level playing field. Për punë të ardhme, për punë në vendet e mira, ne gjithashtu duhet të barazojmë fushën e lojës me Kinën dhe konkurrentët e tjerë.
that will make record investments in emerging technologies. Do të bëjmë investime rekord në teknologjitë, në zhvillim Invest almost 2% dhe në prodhimin of our amerikan. GDP in research and development. We don't now. China is. Let me give you one example why it's so important to pass. If you travel 20 miles east of Columbus, Ohio, Nëse udhëtoni 20 milje në lindje të Columbus në Ohio, do të gjeni 1000 hektar tokë bosh. but if you stop and Nuk look do të closely, duket shumë, you'll see a field por of nëse dreams. ndaloni dhe shikoni nga afër, do të shihni një fush ëndrash, terreni mbi të cilin do të ndërtohet e ardhmja e Amerikës. Silicon Valley is going to build a $20 billion Kompania amerikane që ndihmojnë në ndërtimin e Silicon Valley do të ndërtojë in one place. 10,000 new për këtë do të ketë një projekt prej 20 miliard dollarësh. $135,000 a year. Some of the most sophisticated manufacturing Disa nga prodhimet më të sofistikuara në botë për prodhimin e çipave kompjuterik me masinë e një gishti që fuqizon botën dhe jetën tonë të përditshme, telefonat inteligjent, interneti, teknologjia That's just the beginning. Intel që ne ende nuk kemi shpikur. was here tonight. I don't Por ky është vetëm fillimi. Go, Pat, stand up. Kemi ende punë për të bërë. Pat. Pat came to see me and he told me they're ready to increase their investment from 20 billion Do të rrisim investimet to 100 billion. nga 20 deri në 100 miliard dollar. Ky do të ishte një nga investimet më të mëdha All they're waiting for is for you to pass në this. prodhim në historinë amerikane. Let's not wait any longer. Send it to my Dhe desk. gjithçka I'll që sign ata it. presin është që Really take ju off. ta miratoni këtë projekt ligj. Pra të mos presim më, por ta firmosim. Intel is not alone. There's something happening in America. Diçka po ndodh në Just Amerikë. look around and you'll see an amazing Thjesht story. shihni përreth dhe do të shihni një histori të mahnitshme. Rilindja e krenarisë që vjen nga stampimi i produkteve Made in America, rigjallërimi i prodhimit amerikan. Kompanitë po zgjedhin të ndërtojnë fabrika të reja. $11 billion in electric vehicles, creating 11,000 jobs. Kjo është ajo që po ndodh. Fordi po investon 11 miliard dollar për të ndërtuar automjete elektrike, duke krijuar 11.000 vende të reja pune në të gjithë vendin. 369,000 new manufacturing jobs were created in America last year alone. Ne krijuam 369.000 vende të reja pune në prodhim në Amerikë vetëm vitin e kaluar. Powered by people I've met like Jojo Burgess from generations of union steelworkers in Pittsburgh. Nga persona që kam takuar Where are you, Jojo? nga punëtorët e sindikatës së çelikut nga Pittsburgh, Ohio. i cili është këtu me ne sot. Pra kanë dhënë kontributin e tyre. Siç thotë edhe senatori i Ohio's, Sherrod Brown, Sherrod Brown says it's time to bury the label. është koha për të varrosur etiketën Rust Belt. What used to be called the Rust Belt become the home of a significant resurgence of manufacturing. And with all the bright spots in our economy, record job growth, higher wages, Ka pasur rritje rekord të vendeve të punës dhe paga të larta, shumë familje, megjithatë shumë robbing them of gains they familje otherwise po they would luftojnë be able to feel. I get it. për të That's why my top priority is getting prices under control. shlyer faturat e tyre. Our economy roared back faster than almost anyone. Ekonomia jonë u ul më shpejt nga sa parashikohej, por pandemia, për shkak të pandemisë, Hiring enough people because of the pandemic. për shkak të pandemisë, bizneset e kishin të vështirë të punësonin punëtor mjaftueshëm për të mbajtur prodhimin në fabrikat e tyre. The panic also disrupted the global supply chain. Factories closed. U mbyllën fabrikat. To make goods and get them to the warehouses, to the stores, and prices go up. Look at cars last year. Shihni makinat. 1/3 of all the inflation was because of automobile sales. There weren't enough semiconductors to make all the cars that people wanted to buy. And guess what? Prices of automobiles went way up. Çmimet e makinave u rritën. As well.
And so we have a choice. Ne kemi një zgjidhje. One way to fight inflation is to drive Një down mënyrë wages për të and luftuar inflacionin është të ulni pagat dhe të bëni amerikanët lower your costs, not your më të wages. varfër, por nuk është kjo në fakt. Folks, Unë kam një plan tjetër më të mirë për të luftuar inflacionin. that means make more cars and semiconductors in America. Pra, ulni kostot tuaja dhe jo pagat. More goods moving faster and cheaper in Më America. shumë infrastrukturë More dhe jobs inovacion where we earn në a good living Amerikanë. in America. Më shumë punë ku mund të fitoni një jetesë të mirë në Amerikë. Make it in America. Dhe në vend që të mbështetemi në zinxhirët e furnizimit të huaj, le ta bëjmë atë në Amerikë. Economists call this increasing the productive capacity of our economy. Ekonomistët e quajnë atë rritja e kapacitetit prodhues të ekonomisë sonë. Unë e quaj ndërtimin për një Amerikë më të mirë. Fight inflation. Plani im për të luftuar inflacionin Cost to lower the deficit. do të ulë kostot tuaja dhe do të ulë deficitin. Economics said my plan will ease long-term inflationary pressures. Top business leaders, and I believe most Americans support the plan. And here's the plan. Udhëheqësit kryesor të biznesit dhe shumica e amerikanëve mbështesin planin tim. We pay more for the same drug produced by the same company in America than any other country in the world. Just look at insulin. 1 in 10 Americans has diabetes. In Virginia, I met a 13-year-old boy, the handsome young man standing up there, Joshua Davis. He and his dad both have type 1 diabetes. Një në 10 amerikan ka diabet. Në Virginia, takova një djalë 13 vjeçar të quar Joshua Davis. $10 a vial to make. Ata kanë diabet të tipit të parë. But drug companies charge families like Joshua and his dad up to Kompanitë e barnave i ngarkojnë familjet, si Joshua dhe babai i tij deri në 30 herë më Imagine what shumë. it's like to look at your child who Unë fola me needs insulin to Joshuan. stay healthy. Imagjinoni si është të shihni fëmijën tuaj që ka nevojë për insulinë dhe nuk e keni idenë se si do të paguani për këtë. Nuk dini nga të gjeni parat për t'i paguar. Your ability to look at Çfarë i bën kjo dignitetit tuaj, aftësinë tuaj për ta parë fëmijën në sy, I really mean për to të think about it. qenë prindi që prisni të jeni? You know, yesterday, Joshua's here tonight, but yesterday was his birthday. Happy Dje birthday. ishte ditëlindja e Joshuas dhe ai ndodhet këtu sot me ne, gëzuar ditëlindjen shok. And 200,000 other young people with type Për 1 Joshuan dhe për 200.000 të rinj të tjerë me diabet të tipit të parë, le të përpiqem ta kufizojmë koston e insulinës në $35 në muaj, në mënyrë që të gjithë ta përballojmë atë. margin. Kompanitë e barnave do të mund të ta bëjnë këtë shumë mirë. Great disagreements on this floor with this. Let's let Medicare negotiate the price of prescription Le drugs. të negociohet për çmime më të ulta për barnat me recetë. They already set the price for VA drugs. Look, the American Rescue Plan is helping millions Plani amerikan i shpëtimit po ndihmon miliona familje në $24 a year on their health premiums. Let's close të the kursejnë coverage gap and make these savings $2.400 në permanent. vit And second, për kujdesin shëndetësor. Së dyti, let's cut energy costs. for ulni families. kostot e energjisë për familjet $500 a year by combating climate change. Let mesatarisht $500 në vit, to weatherize your home, duke luftuar ndryshimet klimatike. to be energy efficient and get a tax credit for it. Double America's clean energy Dyfishoni production, prodhimin solar, wind, and so much e more. energjisë Lower the price of electric vehicles, saving së another pastër. $80 a month that you're not going to have to pay at the pump. Folks, Ulni çmimin e automjeteve elektrike duke ju kursyer $80 të tjera në muaj. the third thing we can do to change the standard of living for Së hardworking treti, folks is cut the cost of child ulni kostot e kujdesit për fëmijët. care. Folks,
If you live in a major city in America, you pay up to $14,000 a year for Shumë childcare per familje paguajnë deri në $14,000 në I vit was a single dad for 5 years, për raising 2 kids. kujdesin I e had a lot fëmijëve. of help, though. I had a mom, a dad, a brother, and a sister that really helped. Familjet e klasës së mesme Shouldn't have to pay more than 7% of their income to care for the young nuk children. duhet të paguajnë më shumë se 7% të ardhurave të tyre për kujdesin e fëmijëve të vegjël. The cost of child care in half for most families. Plani im do të zvogëloj And help gati në gjysmë koston për shumicën e familjeve during the pandemic because they dhe do të ndihmoj child care. prindërit, përfshirë miliona gra të cilat u larguan nga puna gjatë pandemisë sepse nuk mund të përballonin kujdesin për fëmijët. Long-term care, more affordable housing, pre-K for 3 and 4-year-olds. Plani im është edhe më i madh, përfshin gjithashtu kujdesin në shtëpi, Nobody strehim më të përballueshëm. earning less than $400,000 a year will pay an additional penny in new taxes. Not a single penny. Askush që fiton më pak se $400,000 në vit nuk do të paguaj asnjë qindar kështesë në taksat e reja. We took a secret ballot in this floor that we'd all agree that the present tax system ain't fair. We have to fix it. E vetmja gjë për të cilin të gjithë amerikanët bien dakord është se sistemi i taksave nuk është i drejtë, duhet ta rregullojmë. Their fair share. Look, last year, and like Chris Coons and Tom Carper and my distinguished congresswoman, we come from the land of corporate America. There are more corporations incorporated in America than every other state in America combined. And I still won 36 years in a row. The point is, even they understand they should pay just a fair share. Last year, 55 of the Fortune 500 earned $40 billion in profit and paid zero in federal taxes. Now look, it's not fair. That's why I proposed the 15% minimum tax rate for corporations. Kjo nuk është e drejtë, kjo është arsyeja pse un kam propozuar një normë minimale tatimore prej 15% për korporatat. In other meetings overseas, we're able to put together, I was able to be somewhat helpful, 130 countries agree on a global Ne morëm më shumë se 130 vende për të rënë dakord për një normë tatimore minimale globale në mënyrë që kompanitë të mos mund të dalin It'll raise billions of dollars. në mënyrë që të jetë mundur një përballim për të gjithë. Kjo është arsyeja pse un kam propozuar mbylljen Kjo është arsyeja pse un kam propozuar këtë plan për të ulur kostot dhe të rrisim ekonominë dhe të ulim kostot për familjen. Pra çfarë presim? Le ta bëjmë këtë. And while you're at it, confirm my nominees for the Federal Reserve, which plays a critical role in fighting inflation. Është mjaft e rëndësishme që të ulim inflacionin. It will lower the deficit. Plani im jo vetëm që do të ul kostot për t'i dhënë familjeve një mundësi më të mirë, po për të ulur edhe deficitin. The job of those to keep pandemic relief funds being wasted. Remember we had those debates about whether or not those watchdogs should be able to see every day how much money was being spent, where was it going to the right place? But in my administration, the watchdogs are back. And we're going to go after the criminals who stole billions of relief money. Do të hetojmë kriminalët që vodhën miliarda para ndihmash të destinuara për bizneset e vogla dhe miliona amerikanë të tjerë. Dhe sonte po ju njoftoj se Departamenti i Drejtësisë do të emërojë një kryeprokuror për mashtrimet gjatë pandemisë. I think we all agree. Thank you. By the end of this year, the deficit will be down. Deri në fund të këtij viti, deficiti do të bjerë më pak se gjysma e asaj që ishte përpara, se unë të merrja detyrën. Ulja e kostove do të thotë gjithashtu të kërkoni më shumë konkurrencë. Unë jam kapitalist, por kapitalizmi pa konkurrencë nuk është kapitalizëm. Është shfrytëzim dhe rrit çmimet.
And corporations have to compete. Kur korporatat duhet të konkurrojnë, fitimet e tyre rriten, çmimet tuaja rriten dhe bizneset e vogla. Dhe niveli për fermerët bie. Ne shohim këtë. You play with them or you don't get to play at all. And you pay a hell of a lot more. A hell of a lot more because there's only 4. See what's happening with ocean carriers moving goods in and out of America. During the pandemic, gjatë pandemisë, about half a dozen or less foreign-owned companies raised prices. Këto kompani me pronësi të huaj i rritën çmimet deri në 1000% dhe realizuam fitime rekord. Sot unë po shpall një goditje ndaj këtyre kompanive që mbi ngarkojnë bizneset dhe konsumatorët amerikanë. And as Wall Street firms take over more nursing homes, quality in those homes has gone down. Dhe ndërsa firmat e Wall Street marrin përsipër më shumë azile, cilësia në ato shtëpi është ulur dhe kostot janë rritur. Medicare do të vendos standarde më të larta për azilet dhe do të sigurojë që të dashurit e tyre të marrin kujdesin që meritojnë dhe presin. Do t'ju ofrojmë më shumë trajnime dhe praktika. Do të punsojmë në bazë të aftësive. Raise the minimum wage to $15 an hour. And extend the Rrisni pagën minimale në $15 në orë dhe në mënyrë që të mos kemi varfëri. Dhe të investojmë në atë që zonja e parë Gjillë, që e mësim në kohë të plotë, e quan sekreti për të mirëmbajtur Amerikën. Kur investojmë te punëtorët tanë, kur ndërtojmë një ekonomi të mirë, ne mund ta ndërtojmë Amerikën edhe më mirë. E di që jeni të lodhur, të frustruar, të raskapitur. Duke marrë parasysh edhe pandeminë e COVID-19, çfarë ka ndikuar drejt për drejt në jetën e njerëzve. But I also know this, because of the progress we've made, because of your resilience, duke marrë parasysh përparimin që kemi bërë, për shkak të qëndrueshmërisë tuaj dhe të mjeteve që kemi, sonte mund të them se po ecim përpara të sigurt, duke ju kthyer rutinës sonë, normalitetit tonë. Kemi arritur një moment të ri në luftën kundër COVID-19. Vetëm pak ditë më parë, Qendrat për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve nxorën udhëzime të reja për maskat. Sipas këtyre udhëzimeve të reja, shumica e amerikanëve në pjesën më të madhe të vendit tashmë mund të ecin pa maska, mund të lëvisin pa maska. Dhe bazuar në parashikimet tona, thanks to the progress we've made in the past year, COVID-19 no longer need control our lives. Do të vjojmë I know some are talking about living with të avancojmë dhe me heqjen e kufizimeve, totalisht. We'll just accept living with COVID-19. We'll continue to combat the virus as we do other diseases. And because this Por ne do të vazhdojmë ta luftojmë atë, we have to stay on guard ta luftojmë virusin ashtu si edhe sëmundjet e tjera. as we move forward safely, in my view. First, Ky është një virus që ndryshon dhe përhapet, dhe ne do të qëndrojmë vigjilent për këtë. Mund të heqim kufizime, por do të qëndrojmë vigjilent. Është shumë e rëndësishme që të jeni të vaksinuar. Ne e dimë që vaksinat janë efektive. Shkencëtarët po punojnë shumë për të arritur për të ecur përpara dhe të kemi edhe më shumë vaksina. Jemi gati dhe me trajtime antivirale. Nëse do të merrni pilulën Pfizer, kjo do të zvogëloj shanset për të përfunduar në spital gati në 90%.
And now we're launching the test to treat. Po lançojmë nismën So people can get testi për të tested at a trajtuar pharmacy if they prove positive. në mënyrë që njerëzit të mund të testohen në një farmaci dhe nëse janë pozitiv të marrin pilula antivirale në vend pa asnjë kosto. If you're immunocompromised or have some other vulnerability, we have treatments and free high-quality masks. Ne kemi trajtime dhe maska falas me cilësi të lartë. Nuk po lëmë askënd pas We've made hundreds of millions dhe of nuk po injorojmë nevojat e askujt ndërsa ecim përpara. Dhe gjatë testimit kemi vënë 100 miliona teste të disponueshme për të porositur falas. Dhe kemi porositur sërish teste falas dhe mund porosisni më shumë teste, duke filluar nga java e ardhshme. Duhet të përgatitemi për të bërë ballë varianteve të reja për të sulmuar ato. Nëse Kongresi siguron fondet që na duhet, ne do të kemi gati rezerva të reja testesh, maskash dhe pilula nëse do të nevojiten. We'll do everything within our power to be ready if it does. Po bëjmë gjithçka mundemi për të qenë gati nëse kjo do të ndodhë, nëse do të përballemi me variante të tjera. We can end the shutdown of schools and businesses. Mund të japim fund mbylljes së shkollave dhe bizneseve. It's time for America to get back to work and fill our great Por downtown. tashmë kemi mjetet të duhura, prandaj dhe ne po përgatitemi për që kjo të mos ndodhë. We're doing that here in the federal government. The vast majority of federal workers will once again Njerëzit që punojnë nga shtëpia mund të kthehen tashmë të sigurt për të filluar punën në zyrë. Shkollat tona janë të hapura. With 75% of adult Americans 75% e adultëve plotësisht të vaksinuar dhe shtrimet në spital janë ulur në 75%. Shumica e amerikanëve mund të heqin maskat, të kthehen në punë, të qëndrojnë në klasë dhe të ecin përpara të sigurt. E arritëm këtë sepse siguruam vaksina, trajtimet, teste dhe maska falas. Sigurisht që vazhdimi I kësaj kushton para. Së shpejti do dërgoj një kërkesë në Kongres. Pjesa dërmuese e amerikanëve I kanë përdorur këto metje dhe mund t'i dëshirojnë përsëri. Kështu që pres që Kongresi ta miratojë këtë. Ne do të vazhdojmë të vaksinojmë botën. Kemi dërguar 475 milion doza vaksinash në 112 vende. Më shumë se çdo kom tjetër, por nuk do të ndalemi. A vaccine, the vaccine can stop the spread. Vaksinimi mund ta ndalojë prapjen e këtyre sëmundjeve. Kemi humbur shumë nga COVID-19, kohën me njëri tjetrin dhe më e keqja ka pasur shumë humbje jete. Le ta përdorin këtë moment për t'u rivendosur. See it for what it is. Mos ta shohim COVID-19 si një vijim ndarëse partijake dhe ta shohim në fakt se çfarë është, një sëmundje të tmerrshme nga Zoti. Le ta shohim njëri tjetrin për atë që jemi në të vërtetë, bashkë amerikanë. Nuk mund të ndryshojmë se sa të ndarë kemi qenë, por mund të ndryshojmë mënyrën se si do të ecim përpara për COVID-19 dhe çështjet e tjera që duhet të përballemi së bashku. Vizitova departamentin e policisë qytet të New Yorkut, ato po I përgjigjeshin një thirrjeje kur një burr qelloi dhe vrau me një armë të vjedhur. Fola me familjet e tyre dhe u thash se jemi përgjithmonë në borxh për sakrificën e tyre dhe do të vazhdojmë misionin e tyre për të rivendosur besimin dhe sigurinë që çdo
komunitet meriton. With you on these issues for a long time. Kam punuar për këtë çështje për një kohë të gjatë. Unë e di se si funksionon. Crime prevention and community policing, cops who walk the beat. Investimin në parandalimin e krimit dhe oficerët e policisë në komunitet, të cilët do të ecin me shpejtësi, Or choose between safety and equal justice. Let's come duke together and protect our bërë communities, përpara. trust, Le të bashkohemi dhe të mbrojmë komunitetet tona për të rikthyer besimin required dhe për të bërë përgjegjës ata që nuk e zbatojnë ligjin. warrants for its officers. That's why the American Rescue Plan Kjo është arsye pse plani amerikan i shpëtimit $350 billion siguroi $350 miliard që qytetet, shtetet dhe qarqet mund t'i përdorin për të punësuar më shumë policë. proven strategies like Dhe për të investuar në strategji të provuara si ndërprerja e dhunës në komunitet, t'u japim shpresë të rinjve. Përgjigjja nuk është të zhvlerësohet financimi i policisë, por është të financohet policia. Fund them with resources and training. Ti financojmë me burime dhe trajnimet që ju nevojiten për të mbrojtur komunitetet tona. U kërkoj demokratëve dhe republikanëve njësoj. Kaloni buxhetin tim dhe mbajini lagjet tona të sigurta. Dhe unë do të vazhdoj të bëj gjithçka me fuqinë time për të goditur trafikun e armëve apo armët që mund t'i blini në për internet dhe të sillin në shtëpi le ta ndalojmë këtë. Dhe Pse dikush në listën e terroristëve duhet të jetë në gjendje të blejë një armë? Ban assault weapons with high-capacity magazines hold up to 100 rounds. Imagine had we done that with the tobacco manufacturers. These laws don't infringe on the Second Amendment. They save lives. Ata shpëtojnë jetën. Fundamental right in America is the Është e right drejta e kujdo për të votuar. It's under assault. Dhe për ta numëruar atë, pra e drejta më themelore në Amerikë është e drejta për të votuar dhe për ta numëruar atë. Dhe ndonjëherë kjo sulmohet. Nuk mund ta lejojmë këtë të ndodhë. I bëj thirrje Senatit të miratoj aktin për lirinë e votimit. Kaloni aktin e të drejtave të votimit të John Lewis. Kaloni aktin e zbulimit në mënyrë që amerikanët të dinë se kush po financon zgjedhjet tona. Sonte doja të nderoja dikë që i ka kushtuar jetën e tij për të shërbyer këtij vendi. Gjyqtarin Stephen Breyer, një veteran i ushtrisë. Faleminderit për shërbimin tuaj. Mund të ngriheni. We all know, no matter what your ideology, we all know one of the most serious constitutional responsibility a president has. Të gjithë e dim se një nga përgjegjësitë më serioze kushtetuese që ka një president është të emëroj dikë për të shërbyer në gjykatën e lartë të Shteteve të Bashkuara dhe këtë e bëra 4 ditë më parë kur emërova gjyqtarin e gjykatës së apelit Jackson. Një nga mendjet më të mira ligjore të kombit tonë. A former top litigator in private practice, a former federal public Një defender, ish prokuror, from a family of public school educators and police officers. një ish mbrojtës publik federal. Since she's been nominated, she's received a broad range of support, including the Fraternal Order of Police and former judges supported by Democrats and Republicans. Folks, if we're to advance liberty and Nëse justice, duam të avancojmë drejt lirisë dhe drejtësisë, border and fix the immigration duhet system. të sigurojmë kufirin dhe të rregullojmë sistemin e emigracionit. And
And as you might guess, I think we can do both. Ne mund t'i bëjmë të dyja. Në kufirin tonë kemi instaluar teknologji të re si skanerët më të fundit për të zbuluar drogën. Po vendosim gjyqtarë të përkushtuar për emigracionin në mënyrë që familjet që ikin nga persekutimi dhe dhuna të mund të dëgjohen më shpejt çështjet e tyre. Po sigurojmë angazhime dhe po mbështesim partnerët në Amerikën e Jugut dhe qendrore për të pritur më shumë refugjat dhe për të siguruar kufit e tyre. Siguroni një rrugë drejt shtetësisë për ëndrimtarët, ata me status të përkohshëm, punëtorët e fermave. Rishikoni ligjet tona në mënyrë që bizneset të kenë punëtorë që ju nevojiten dhe familjet të mos presin dekada për të ribashkuar. Le ta realizojmë një herë për gjithmonë. Përparimi i lirisë dhe drejtësisë gjithashtu kërkon mbrojtjen e të drejtave të grave. E drejta kushtetuese ne duam të shkojmë përpara, le të vazhdojmë të avancojmë edhe në kujdesin shëndetësor. Dhe kjo e gjitha për Amerikën, për Amerikanët e LGBT-s. Le ta çojmë më në fund aktin e barazisë në tryezën time. Sulmi ndaj ligjeve shtetërore nuk të çon askund. Unë për këtë grup do t'i mbështes në mënyrë që ata të jenë vetvetja dhe të arrin atë çfarë duan. Ndërsa shpesh duket që ka mos pajtime, kam nënshkruar 80 projekt ligje dypartijake vitin e kaluar, nga parandalimi i mbylljes së qeverisë deri tek mbrojtja e aziatiko-amerikanëve nga krimet. Dhe të forcojmë aktin për dhunën kundër grave. Është e rëndësishme të tregojmë kombit se mund të bashkohemi dhe të bëjmë gjëra të mëdha. 4 big things we can do together, in my view. First, beat the opioid epidemic. There's so much we can do. Ne mund të bëjmë shumë. Rritja e fondeve për parandalimin, trajtimin, reduktimin e dëmit dhe rimëkëmbjen, largoni rregullat e vjetra që ndalojnë mjekët për shkruajnë trajtime dhe ndaloni drograt e palishme duke punuar me organet e rendit dhe zbatimit të ligjit për të bllokuar trafikantët. Nëse vuani nga varësia, dijeni që nuk jeni vetëm. Unë besoj në rimëkëmbjen. Le të merremi me shëndetin mendor, sidomos mes fëmijëve tanë, të cilat American Rescue Plan gave schools money to hire teachers and help students make up for lost learning. I urge every parent. Një bëjtiri çdo prindi që të sigurohet që shkolla përkatëse e fëmijëve ta bëjë këtë. Dhe të gjithë mund të luajmë një rol. Fëmijët gjithashtu po luftonin para pandemisë, bullizmi, dhuna, trauma dhe dëmet e mediave sociale. Do t'i bëjmë përgjegjëse platformat e mediave sociale për eksperimentimin kombëtar që po bëjnë me fëmijët tanë, vetëm për të pasur përfitime. Folks, thank you.
Faleminderit. Thank you for the courage you showed. Faleminderit për kurajën që keni treguar. It's time to strengthen privacy protection. Është koha të sigurojmë privatësinë. Demand tech companies stop collecting personal data on our children. And let's get all Americans the mental health services they need. Të japim të gjithë amerikanëve kujdesin mjekësor për shëndetin mendor, për të gjithë ata që kanë mendor, për të gjithë ata që kanë nevojë. Më shumë njerëz mund të kërkojnë ndihmë. Look. The third piece of that agenda is support Së treti duhet të mbështesim veteranët. Veteranët janë më të mirët prej nesh dhe janë frymëzues për këtë vend. Janë më të mirët nga ne. Gjithmonë kam besuar që kemi detyrim të pajisim të gjithë ata që dërgojmë në luftë dhe të kujdesemi për ata dhe familjet e tyre kur kthehen në shtëpi. Dhe administrata ime është angazhuar të japë ndihmë për trajnime dhe të ndihmojmë ata me të ardhurat të dopta. Trupat tonë në Irak dhe Afganistan janë përballur me shumë rreziqe. Medical and hazards material, jet fuel and so much more. And they come home. Kur kthehen në shtëpi, patjetër që ata kanë marrë trajnimet e duhura, por sigurisht që kanë dhe problemet e tyre. In a flag-draped coffin. I know. Një nga ata ushtar ishte djali im, Bo Biden. Nuk e dim se çfarë ndodhi që shkaktoi kancerin e tij në tru. Por jam i angazhuar të gjej gjithçka që ne kemi. Jemi të përkushtuar ndaj familjeve ushtarake si ajo e Daniel Robinson nga Ohio. Combat medic in Kosovo and Iraq, stationed near Baghdad just yards from burned. Ai ishte i lindur një ushtar. Danielle is here with us tonight. They love going to Ohio State football. Ka luftuar edhe në Kosovë, por edhe në Irak. Stacionuar afër Bagdatit. And they love building Legos with their daughter. But cancer from prolonged exposure to Ai dëshiron të ndërtonte Lego me vajzën e tij, por kanceri nuk ja lejoi këtë. Ai ishte luftëtar nga fillimi deri në fund. Nuk dinte si të ndalonte së luftuari. Por sot ne do të përpiqemi të bëjmë më shumë. VA is pioneering new ways of linking toxic exposure to disease, already helping more veterans get benefits. And tonight, I'm announcing we're expanding eligibility to veterans suffering from 9 respiratory cancers. I'm also calling on Congress I bëj thirrje Kongresit të kalojë një ligj për veteranët të cilët janë të ekspozuar ndaj shumë elementve toksik në Iran apo Afganistan. And fourth and last, let's end cancer as we know it. This is personal. Kjo është personale. Kjo është personale për mua, për Gjillin dhe Kamelën dhe për shumë prej jush. Shumë prej jush mund të kenë humbur dikën nga kanceri. Kanceri është shkaku i dytë i vdekjeve në Amerikë. I announced the plan to supercharge the cancer moonshot that President Obama asked me to lead 6 years ago.
Our goal is to cut Qëllimi ynë është ta luftojmë kancerin dhe të ulim nivelin e vdekjeve nga kanceri deri në 50% për 25 vitet e ardhshme. from death sentences into treatable diseases. Dhe ta bëjmë kancerin në një sëmundje që mund të kurohet, Congress to fund ndryshe nga që është vdekje prurse. advanced Më shumë mbështetje për pacientët dhe familjet. projects, Agency for Health, pattern after DARPA and the Defense Department, projects that led in DARPA to the internet, GPS and so much more, Projekte për internetin, forces more GPS-in dhe shumë të tjera për t'i bërë forcat tona më të sigurta. DARPA will have a singular purpose to drive breakthroughs in ARPA-ja do të ketë një Alzheimer's qëllim and diabetes të vetëm more. A unity për të agenda luftuar for the nation. kancerin, We can do diabetin these dhe things. sëmundje të tjera. Power. Mund t'i bëjmë këto And I don't gjëra see nëse do të jemi të partisan edge to any bashkuar. one of those four things. My fellow Americans, Miqtë e mi Amerikanë, sonte we've gathered in this sacred space, jemi bashkuar citadel of democracy, për this demokracinë, capital. Generation after generation of Americans breza pas debating great brezash. questions amid great Në këtë strife. kongres, Amerikanët kanë debatuar për çështje të mëdha, kemi luftuar për demokracinë, Debated për totalitarianism lirinë, and terror. We për built të the luftuar strongest, terrorin, freest and most prosperous kemi nation the world has ndërtuar ever known. vendin më të lirë, më të fortë që bota Our moment of nje. responsibility Tashmë është ora, Our momenti test of ynë i resolve and përgjegjësisë, conscience testi. of history itself. It is in this moment Në këtë that moment, our character of this generation is formed. karakteri i brezit tonë formohet, The future is qëllimi ynë zbulohet, Well, I know this nation. e njoh këtë vend. We'll meet the test. Ne do ta kalojmë këtë provë, do të mbrojmë lirinë Opportunity. And we will save dhe democracy. do të zgjerojmë mundësinë, do ta shpëtojmë demokracinë. Jam shumë optimist për Amerikën, më shumë ndoshta se ç'kam qenë kur më parë, sepse e shoh të ardhmen e popullit ton, i di kapacitetet. Jemi i vetmi vend që e kemi kthyer çdo krizë me të cilën jemi përballur në një mundësi, vendi i vetëm që mund të përkufizohet me një fjalë, mundësi. I've come to report on the state of the nation, the state of the union. And my report is this: the state of the union is strong because you, the American people, are strong. Gjendja jonë është e fortë sepse ju jeni të fortë, jemi më të fortë sot We are stronger today than we were se ç'kemi qenë një vit më parë. Dhe do të jemi edhe më të fortë than we are today. This is se që jemi sot. Ky është momenti ynë të takohemi dhe të kalojmë sfidat që kemi përpara dhe do t'ja dalim banë si një popull i vetëm, si një Amerikë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti ju bekoft Thank you. dhe Zoti bekoft forcat tona. Faleminderit.